Rrugë e gjatë dhe mundimshme është për shumë viktima të dhunës seksuale të luftës që të rikthehen edhe njëherë tek përvoja më e rënde për jetuar. Një përvojë të tillë kanë kur vendosin të dalin para komisionit qeveritar për njohjen dhe verifikimin e statusit të personave të dhunuar gjatë luftës çlirimtare të Kosovës. Por jo të gjithë ata që mbledhin guximin të aplikojnë, ja dalin ta fitojnë këtë të drejtë. Numëri konsiderueshëm i tyre refuzohen nga komisioni që mirret ekskluzivisht me këtë çështje. Televizioni ka kërkuar një varg sqarimesh mbi mënyrat dhe arsyet e refuzimeve, por komisioni është ndalur në shifrat dhe një arsye të përgjithshme për shkaqet e mohimit. Që nga fillimi i procesit e deri më tash, 1642 aplikuesve u është njohur statusi viktime dhunës seksuale gjatë luftës, ndërsa 318 kërkesa janë refuzuar. Arsyet e refuzimit janë të ndryshme dhe varësisht prej rastit, pasi që çdo ngjarje është unike. Shumica e viktimave përpara se të aplikojnë trajtohen e përgatiten në organizata që merren me këto raste, një prej të cilave është edhe Qendra Kosovare për Rehabilitimin e të Mbijetuarve të Torturës, që udhëhiqet nga Ferida Rushiti. Por kjo e fundit bën me dije se në çfarë raste ndodhin më shpesh refuzimet. Kur të mbijetuarit aplikojnë direkt në komision, dhe si rezultat, ose nuk është marrë mirë në rativi i luftës, ose nuk i kanë dokumentat shtesë, ka paraqet mungesë të besueshmërisë për komisionin për ta marrë vendimin pozitiv në raport me një person që ka për ta përfituar statusin si mbijetuar i dhunës seksuale. Refuzimi fillestar nuk pranohet lehtë nga aplikuesit, thotë Rushiti. Ka filluar shumë vonë, domethënë 20 vite pas luftës, dhe tani për rastet që vijnë 25 vjet. Natyrisht se në moment kur rasti refuzohet, ato qofshin gra apo edhe burra janë të kthyera moralisht dhe emocionalisht, edhe ju lëkundet besueshmëria dhe guximi që ata kanë arritë me shku edhe me deklaru rastin te komisioni. Pra në këtë rast unë mendoj që disa nga ata nuk arrin as më motivu, pasaj më ndjek procese gjyqësore apo më shku në për mekanizmat të tjerë në mënyrë që me përfitu statusin. Përveç beneficionit prej 230 eurosh, viktimat nga kjo kategori me ligj parashihet të kenë edhe përparësi në punësim, në ndërmarrje të sektorit publik e privat, lirim nga tatimi në pronë e përkujdesje për banim me përfitimet të tjera.